Në emisionin erdhi Antigona Sabri Abdullahu, ish i burgosur politik I kohës së ish Jugosllavisë, hap një kapitull të dëmshëm të jetës së tij. Ai rrëfen për dhunën dhe maltretimet që lajnë gjurmë të pashlyeshme. Por thekson se plagën më të rëndë e mori nga duart e shqiptarëve të Kosovës. Mundesh me na tregu e çysh ka qenë fëmijëria jote, pastaj në cilat faza ke kalu, në cilat sfida ke kalu, duke marrë parasysh që ke qenë edhe I përposur politik? Po, prej vitit 1970 kanë fillu domon grupet ilegale të burgosit. Vllai imi Muhamedi Fazliu është burgos në vitin 1975, u dënu me 6 vite, me një grup. Pastaj kanë fillu përcjellet vazhdimisht, domon deri në përfundim të luftës. Kem qenë me përcjellet vazhdueshme, po kem qenë atë një izolim total. Se ishtë burgosurit politik, domon ata që kanë punu në punë shtetit, janë distancu prej tyne. Në vitin 1977, më kanë marrë një 3 herë në bisede informative, në kërcënimet ndryshme, edhe tu pyet me po kontaktoj me kapori me kolegësen. Tani filloj në vitin 1981, kur shpërthyen demonstratat e vitin 1981. Aty jam kërku nga sigurimi shtetëror, kanë dashur me më arrestu, po s'u më kanë zonë, mos jam rujt. Atje dola në fshat, kom nejt ilegalisht, se ditën e punonim token, ndërsa në mbrëmje na kanë ndodhur që me fjet në përkujshi, domthon, të fqinjet tonë, se kemi prit nga në çdo moment të arrestohemi. Edhe kalun prej 81 deri në 85, kur disa shokët me thanë që dosh më paraqit mbrojtje popullore, me shku ushtar, me hub gjurmë. Edhe isha domon se në 81 kum absolu. Kam qenë e kom studiu biologjien, nuk kum guxu me ardhë domon prej Shurdhanëve deri në Gilan, për arsye sepse në Zhegër dalshin punëtorët e sigurimit shtetëror. Dalshin edhe I arrestojshin, ka pas disa plot asajone që I kanë arrestu. Po mua më deshke me shku prej Shurdhane në Preshev, maleve, kodrav, e tani ka qenë autobusi Preshev-Prishtinë. Qëllimi ka qenë veç me hub gjurmë, se këtë relacionin Shurdhanë-Gilan e kontrollojshin. Më ka ndodhur disa herë për prodhime, kam shku domthon kam maleve, prej Shurdhane në Preshev tani ka qenë autobusi Preshev-Prishtinë. Domthon atë relacion ma nuk e kanë kontrollu ma. Tani 85-ën disa shokë më thanë me shku ushtar, me kry shërbimin ushtarak, edhe ka qenë vetëm sa për me hub gjurmë, vetëm se me dal nga izolimi. 86-ën na kanë arrestu mua në Shurdhan, se la I dinin në Gilan, se la dinin në Prishtinë në realitet, Fazlien në Gilan, domthon 8 vllaznit. Edhe më kujtohet një fjalë e nanës teme, thike, bero 5 djemi pa ata, 2 në Zvicër, 3 këtu në burg, edhe asnjë në shtëpi. Edhe thike ka shkojsha, ju lutesha Zotit, Zot rumi mend. 5 djemi pas, edhe asnjë në shtëpi. Tani më arrestuan mua me 4 mars 1986, ish me ngjes herët, po më thirr baba aty te dera, po tregon, po treket në dera din. Kur henen ata, 1-2 polic me pushka automatike, me tyta në gjëks. Unë veç të e qelë derën, ata është mu vërsullën me pushka automatike. Edhe ish Isa Bonjako, ka qenë, e ku pas kujdestar klase ata, edhe ai domon si udhëheqës I ekipit.
Edhe kur dola për jashtë, mbledhen. Mbledhen ata policia, kum qëndru gati 1 orë për jashtë, sa që s'kan lanë sen shpe pa e qitë për toke. Të bastis të kontrolu, mos ka nëj pushka, dishka nëj armatima, nëj material, nëj liber, dishka. Edhe masani më kapen, t'ledhë që ashtu, ku marrë në Gilan, marrës tu në qunë në burg atje me një dhomë, me marrën atë shënimet e para, fillestare që kanë qenë, po besoni be që çdo herë që na kanë marrë në pyetje, s'na kanë lënë pa na rre. Edhe çdo mjet që kanë pas për para, me që ata të kanë gjujt, domthonë me që ata të kanë gjujt, kanë ra, kujtohet një herë bile, janë konë ato taketuket qelë, ta di që janë konë të mëdhaja. Kam këtu shenja, domthonë që me që ata më ka pas gjujt. Një Daut Morina ka qenë ish punëtori i sigurimit shtetënor, pa i ka qenë aq jashpër, besoni që të nohullën e poshtë me 4 dhami kam të thymë për i tine. Me boksat, po, shëjke boks, Daut Morina... ish punëtori i sigurimit shtetënor, kur na marrën pyetje. Po, ata janë konë punëtorë që... Shqiptar janë konë. Daut Morina, Minir Krasniqi, Refik Thaçi, në Ramadan ka qenë një skiftejrave, edhe e konë shumë i ashpër. Po a keni pas rastin me i taku ata pas kësaj torture? Mas kësaj torture në vitin 2000 ka qenë, mas i kanë largu ata pi punës, edhe ata i largun për i punë, dhe kënë vitet në 90 ka qenë. Qaj Daut Morina ka pasap një market që aty nga Vran, në rrugën e parë, edhe shkojshin njerëz dhe lloj me blesën e taj, se ajo konë interesant, shumë nërë ke interesant për vetë, kur s'kum hi, se e desha ku shokona, ja din. Po të thamë që gjatë javës, domthonë mas pak të 4 herë, na kanë marrë pyetje. 4 herë, adin, brenda jave, veç asnjëherë nuk kemi shpëtu, pa na dërmu, pa na rre, me çdo mjet që e kanë pas për para, na beshin. Me çdo mjet. A i marrë me në pyetje, cilat më shumë kanë qenë pyetjet që u kanë Po, bërë, dhe pyetjet- cilat kanë qenë përgjigje që ju keni hezitu me i dhanë? Qëra, na në fillim, kër u arrestuam, jemi kanë 22 veta. Tani disa i liruan. Une me qatë grup, që më shtinën mua në qatë grup, nuk kom pas kur far lidhje me ta. Vllau ka qenë, pjesëmarrësi ati grupit, dhe unë nuk kom pas lidhje me atë grup. Torturat kanë qenë, domthonë, të jashtëzakonshme, se ata me kam gullje me ndëshin që unë jam pjesëtari që ati grupit. Po. Po atëherë kanë qenë burgosjet, për shembull kryesisht grupet ilegale që kanë qenë për Kosovën e Republikë. Kosovën e Republikë kanë qenë. Edhe jo vetëm une, po gjithë shka kanë qenë, se për të burgosin politik ka qenë një regjim special. Janë keq trajtu në format ndryshme. Burgosit politik s'kanë pas kur far drejte. Janë rrasë ata për vepra tjera, e ka kry veprën, edhe ka dalaj domthonë su torturu mo. Ama prioritet udhëba Jugoslave për burgosit politike ka pas dhune. Dhuna ka qenë. Domthonë prej fillimit që të kanë arrestu deri në përfundim të hetimeve ka qenë dhuna. Dhe dhuni kanë detyruar njerëz bile ka raste që edhe pa e ka pranu veprën prej dhunës. Pa e bon, heq. Kujtohet një rast protestova une, se po m'manin burg, se s'kisha bon, si njëfsh ata, po dhe ata kolegët e me shka ishin aty, jo kolegë, po ata antarët e që ati grupi, që nuk është kjo antari i grupit tonë. Unë edhe një 4 tjerë kanë qenë, që ju pa të mbliru, dhe më në gjithë ju pa të mbliru. Po në burg, protestova une se thash me mbliru, s'kum bo kur gjam mëllim, ke mas shumë të fakulteti mu ka dhimë, se kisha ofër pa të absolvu në 81-shin. Edhe, mos i protestova më qunë me një dhomë, u qyke vetëmi dhoma.
e ka qenë një dhomë 2 metra me 3. Ki parasysh 2 metra me 3. E ke pas vesh një karrik e ke pas, tanë ditën ke qëndru në qatë karrik. S'ke pas kur gjatë tjetë, një karrik edhe një kof ujë. Sa po e ke qëndru në vetëmi? 3 muaj ditë kem qëndru në vetëmi. Aty ka qenë në ciment, në mendje në mbrëmje në ora 10, kur ashtu me fjetë, ta pro keni synxher, ka qenë 1 metër me 2 metra. I trash ka qenë një 5 cm. 5 cm, i ki parasysh. Edhe në mëngjes ta mashin qatë synxher. Tanë ditën kime nejtë që aty në ciment me një karrik, as s'kan dhënë liber me lexu, që aty me fol vetë me veti. Edhe besani që aty e ku marrë umin, unë e fali 5 kohë namaz, po më do të më falë në karrik, s'pikame, pi gojve. E po du me thonë që maltretimet kanë qenë shumë të rona, sidomos për burgosën politik. E përveç periudës sa të qëndrim vetëmi, cila u ka një ditë që nuk mundesh me harru gjatë qëndrimit të në burg të asaj kohe? Qëndrimi sa kam qenë në burg, nuk muj me harru kur, se gjatë torturave, besojnë si asë gjumë së në kemi bo. Se të rashin me qka kanë pas një farmjeti, ka qenë e qyshin ata shok elektrik me rrymë. Tani ka qenë me dë shkopin drunit, pas taj kanë pas dë shkopin prej gome, edhe domethënë nga të ronit, nga dhimbjet, s'ke mujt tanë natën me bo gjumë. Edhe me rrymë ju kanë të Po, ishte ka pas me dridhje, ka qenë një farë, qyshin ashtu si shkop elektrik. Tani, na ka ndodhë prej burgit, se prej burgit kanë qenë ato, ku na marshin pyetje dhe ata të sigurimit kanë qenë shumë afër ndërtesat. Afër kanë qenë, besoni që prej dhomave i kemi ndëgju njerëz të piskat, të i rrejnë njerëz, dhe mund të i torturu, sidomos të burgozorit politik. Pa ke pas në qast kur trupi të shdërzo, po shpirti jo? Pa u dëshke se na vajshin të durët e kam, tani nujt ftaf të dëshke mishti, për shumë me mba qatë tejtë, dhe mund qajmen, që me thonë qajtë, dhe mund, se ndimoj ka e pak në përë. Ka pas raste që përbes kanë herë edhe thësha që të bajke edhe jeta më në tonë e kështu, sa në isha i ri. Në rastim kër më kanë ba, isha i fejum, kam qenë i fejum, edhe 2 javë po martu më kanë marrë, më kanë arrestu. I kisha vadën e dame, e kisha me vadën e dame kemi qenë, edhe më arrestunë. Tani më shkoj gati 1 vit, 9 muaj e dishka kom nejtë në burg, kom qëndru. Gjatë qëndrimit, kur e banëm këto, kur o kryn hetimet, gjyqi më liroj mua dhe një 3 shok tjerë. Mirë po, prokurori me kam gulli ka kërku që të bat rigjykimi. Se me kam gulli ishë për mua me më denu, se thë ke vllaun kë e ka, pse kë e ka kryt vepër edhe kë dëmon me vllaun ka bashkëpunu. Tani apet më liruan, vllaun e dënum 7 vite, Fazlia i ka mbajt një 5 vite, 6 ka qenë i dënum 5 vite, edhe ai i ka mbajt një 6 vite, 11 tonë, një vit gati 12, edhe për kundërvajtje i kemi pas një 10 herë, ama tepër i mi konë të arrestu. Pi 5 vllazniv, edhe 3 motra 8, baba 9, vetëm një vlla na ka shpëtu. Kadrija, se ka dal herët në Zvicër, edhe 10 vite nuk ka guzu me ardh ai për që ty në sigurim sa. Sigurim i shtetënor udhëve si Jugosllavi. Edhe 2 motra. Një motër e patën zonë po garaq me një konat për një parull, e kishin pas bot dërma krejt rra, të ne pat kërku të spital ka pas kërku ndihim, e majtë nata 3-4 dit,
Babën e pa të në arrestu në Bia Navc, ishtë të punu në Zvicër. Ka pas me që ishin pas gjithë dhe fotografi fijit njerit, edhe i ka qenë një burgosin politik, të ja që dhe fotografi, i kish pas një dikon qera, pas dikon i kish pas një, tani e nalin ata të sigurimi shtetënor në Bia Navc, edhe këthejnë e kishin pas marrë në burg, veç e kishin pas dërmu. E një vlla, një Same, kam edhe në Zvicër, ha? Shkon në vizitë, edhe me marrë babën atjen, se e kishin liru pas 3 dita. Edhe kur ja ka kap pa ftyrën pleh krejt, thot, e pas kanë mbyt poshtrit e botës. E pas kanë mbyt poshtrit e botës, për qatë fjallë e kishin pas marrë 2 mujt ditë e kanë bëjt në burg, veç pse i ka qujt ata të poshtër, për dhe të poshtër janë konë ata, faktikisht po. S'keni guxu as me përdor terma ofendus ndaj Ja, po. personave që kanë qenë. Po, a i ka qenë, po, hajde një ditë atë 2, po, me majti 2 mujt, pse i ka qujt poshtër, po, dhe me të vërtet që me ra, në qas i gjeni, me krejt pleh ftyra. Po, pa mundesh me ma të regu në pjesë çfarë person, ju ka bo kjo qëndrimi në burg, një person ndryshe, tortura ta kanë ndikuar në personalitetin tonë, psikologjinë tonë, çfarë dallimi mundesh me bo prej personit që e kanë para burgosjes edhe pas burgosjes? Po, para burgosjes po qërë prej viteve të 70-ta. 76-8, kër janë bërë demonstratat për Kosovën e Republikë dhe për autonomi. Për disa, për shembull për neve, na kemi qenë dhe më thonë në përcjellje thashtë vazhdueshme. Domethënë kemi pas një izolim total. Ama shpresat nuk I kemi humbë, se unë për shembull kum studiu, edhe kum menu me kry edhe sot mos me pas qenë që I burg, ndoshta e kisha kry edhe magjistraturën e doktoraturën, se kum dashur biologjin shumë, po fati deshti qashtu edhe. Tash, tani ka qenë ajo koha 89-ën, kur ishte në lehatja autonomia e Kosovës. Atëherë në lypën edhe mua me në burgos, edhe mua dhe Fazliju. Edhe aty ka qenë një katastrofë, se erdha I vllau atje në ishëm Shudhan, besoni që tanë kohë një kohë gjatë, kemi fjetë në përkojshi, se na thërshin ata se ditin që na kanë kërkua. Njërë po, unë për vetë mos kanë mojtë me mëzanë se jam ka një gjallë në të punë, kum ditë më rujtë. Për shembull ditën e punojsha tokën, dhe një kodrinuar, malohë, tani natën shkojshëm dikon në bujtë në përkojshi, të rujtë për e Sa ka zgjatë kjo? Kjo ka zgjatë 89-ën deri 92-ën. 92-ën, tani fillun të më honë ato ikje masive të rive, se s'keshin njerës të më në paralizu jeta. Jeta u paralizu në Kosovë, ra autonomia, filloj largimi punëtorën nga puna, masovikisht, të s'kan pas, ka t'jam bajnë, me ikë dikon, pjesa dërmuese ikshin për përëndim, për të kërku azil politik. Shkallon e dola me dëshok, 92-ën, edhe besani që shkum ilegalisht në Shkup dhe mund prej Gilanit në Shkup. Aty e kemi pa 11 autobusa me shqiptar të për përëndim. 11 autobusa, me një ren, në qatë ditëve që e kemi pa. Ish mosha I parku, dhe më thonë ish një farë parki ku ishin stacionu me autobusat, krejt shqiptar, krejt 3. E ka qenë një jetë jashtë zakonisht e ranë, veç aj që ka qenë e dinë, se na, unë për veti, kur kam qenë në nëhetimi aty, ka pas thonë ish udbash I Bia Novcit, se hajde bashkë puna me neve, po ta japëm ditarin shko puna.
Veç hajde me neve të më hanë largov nga kjo politikë, po s'kom mojtë koras, se kom me ndu kora i tash na ishëm krejt familja, dhe më hanë në atë rrugë, se ata me nëzi që kanë priti, dhe më këthy nanën e tyne. Këto janë qenë dy rrugë, ose vazhdo që atë rrugë, ose ktheho me ta. Ata na s'kemi mojtë. Të kanë kërku me u bashkan gjitë në grupin e tyre, po jo e keni refuzu një gjatë të tillë. Po, Duke i marrë parasysh edhe torturat që ju kanë bo gjatë qëndrimit atje, qysh jeni ndi ju kur keni pa shqiptarët Kosovës që janë duke u bashkangjitë në grupin e tyne, edhe po shtrojnë dhunë themin vllezërit edhe motra tona, qysh ju ka bo muni kjo situatë? kjo situatë ka qenë shumë e rëndë për veti, kur më kanë marrë një herë në pyetje, e rrafshin njën. E rrafshin me mjetë, u nikja e pjeskama, zhurma shumë e madhe, edhe më thëjke një qaj daut marin, më thëjke Selajdinin Perrejn, për vllahun tim. Dhe më thonë, këta kanë përdorë çdo mjetë, si në anën fizike, si psiqike, edhe psiqikisht, dhe më thonë, kanë ndiku, dhe më thonë, a i ndoshta s'o kanë, a i vllau, dhe më thonë, tu torturu, pa të thëjke me qëllim. Po du me të thonë që jemi ndi jashtëzakonisht rëndë, që s'ka maran, heq. Edhe çdo i burgosin politik, e ka dosjen e vetë, ka shënimet e veta, ka që ka të kallëzojnë. Se ka qenë edhe një mision në një televizion tjetër, që kanë qenë torturat lloj-llojshme. Si psiqike, si fizike, ama nuk janë kursy ata çka kanë pas para vetit me që ata të binin. Kanë gjujt me që ato taketuke, me shkopin ndryshëm, me karrika, me... Po tash e ka kalu një kohë gjatë prej se në të bjen, edhe tash kur të mblidheni me vllezërit e juve, me familjen tënde, nëse përmendën të njëherë tema e burgut, po më intereson me ditë qysh ndiheni në atë moment. Ndihem në tërqethët trupi, dhe mon kër i kulton në të kalumet që i kemi kalu, se si cili kas ata thamë të vërtetën se ata vllaznit kanë qëndru një kohë më të gjatë në borë. Edhe ata çdo ditë janë torturuar? Çdo ditë. Të regova, thash që prioritet numër 1, Udba Jugoslave ka pas dhunën. Domthon hetimet janë kry me dhunë. Se ata që kanë kry vepra tjera, ata nuk kanë pas, ata e ka pranu vepër për shembull që ka vjedhë, kanë zonë të vjedhë, ose plagesa, sen për plaguesja apo për vrasje, veç u dita, e ka pranu në fillim edhe ka qenë i lirë. A na u tregova çdo ditë, çdo herë që më kanë marrë në pyetje, mua nuk kom shpëtu pa u rrap i tyne. Thamë ti kam tregova, pastaj kam shenja në trup, në ftyrë, që to kam me qatë taketuken për të mshu, e kanë e qelqit. Domthon çdo mjetë që kanë pas, me që ata të binin. Biles kemi mujtë me bazë gjumë, domthon pi Tronit, prej Tronës. E nëse personat që i kanë ushtru këto tortura, kanë rasin me pa këtë intervistë, çka ju kishe kanë thënë se kanë mere? Pas... Sidomos shqiptarëve të Kosovës. Ata, une prej tyne, daut mërinën e kum pa, tjertë që kum pa asë një. Një vëkane qaj Isa Bunjov, ka qenë i martu me një Serbe, ka jetu në Serbi. Një minir krasnisht se kum pa kormo, që atë danin e skifterve, asë ata se kum pa, thujnë se ka vdek, nuk i kum pa ata më korreq. Amo edhe mi pa, do të me laku kokën, s'ki shka me pa në ta, s'ka me bo me ta. Tani edhe ka qenë se ishë kryetari Kovendit, Jakub Krasniqi, ka pas bo thirrje për pajtim. Mo që më pajtu, s'kem shka me mëna, nësë kemi bo luft me ta. Për shembull mizan, se na kemi mojt mizane, mi vra, mi ra, për na si mi basi ta. Se kemi këshyrë punët e tona dhe kështu. Keni vendosë që me të qëndru mjalon zotit atë punë, mas mire.
Edhe me vazhdu jetën në vendin tonë, ka që vogël Po. që e kemi. Po, tash unë kisha thonë se këta të rritë tanë që po dalin tash, është gabim i madh shumë që po ikin prej Kosovë. Se nuk ka mo atje pune jetë diçka me kursyja me bopare. Dhe pse? Tash për shembull një i ri atje i merr 1.200-300 euro. Banesën e pagun 600 euro. Çka i mesin edhe 600 euro do më honë për ushqim. A këtu i merr 600 euro është në vend vetin, besoj që i kalan ma mirë. Në atë kohë na pikatunit tonë, as drunte malit tonë, s'na kanë lanë me shit. Mi qurë që më drunët në pazar, kafshte, nalëshin rrugës. S'ke pas kur farjeti, jemi kanë të mështetën. Jo na, si familje, po ta në Kosovën që shtu ka qenë. Ta në Kosovën ka qenë. Ka qenë një shtypje, një shtypje jashtëzakonisht e madhe e këtij populli. Tash jemi të lirë, tash tanat i kemi kushtet me punu, me jetu, me po knaq, me kry fakultete, me kryu familje, gjitha i kemi. Të paktën e kemi lirinë. Po lirinë e kemi, po që aja kryesorja që s'mos nuk që aja frigo hek. Si jemi as Po. robëron për dikojt. Po, Mujna me shku në fakultet me dëshirë, pa pengesa. Nuk jena nevoj me shku në Preshevës, Po, Preshevës me shku në Prishtinë. pasha besën krejt sot mu më doke që më pas qenë që ke kohë që shot tash për neve në atë kohë, na jemi konë mbështetën për mori. Tash është tjetër kohë, tjetër situatë. Po, atëherë kemi aty një vendim afër juve, a kishë mujtë me na tregu çka përmbana i vendim? Që ky vendim është, më ka njohë statusit burgoserit politik, edhe kjo është një akt akuz, do më thonë që ka shënimet, unë jam i 4 në radhitjen, i pari, i dyti ka qenë vëllai jem, edhe kështu me radhë. Do më thonë, imi ka 11 veta kur kemi dalë në gjyq, Po. prej këtyne 4 jemi liru, dërsa një 7 janë dënu. Janë dënu 7 me vepra të trona, ka 7 vite, 8 vite, 7 vite, 6 vite. E çka është cilësu vepër e rana atëherë për... Po vepër e ranë se, qëre, për burgoserit politik ka qenë një trajtim krejt ndryshe krahasim me vepra tjera. Për shembull, ti e kanë aty, ty ta kanë nalu edhe shëtitore atje, rëmëmenti. Tani pak diçka me bo një levizje, ka qenë vetmit, ka qenë qelit, ka qenë, domethënë aty kanë qenë, domethënë që ata janë qujtë burgerant politik. Se janë trajtu krejt më ndryshe në krahasim me vepra tjera që janë kanë burgoserit tjerë. Po. Po, sa kohë keni qëndru duke mos mujt me flajt për dhimbjeve? Sa keni qëndru aty? Besa që sarë më kanë marrë në pyetje, sarë nga kanë rrej, kur ma gjumë të mirë s'kemi bo. Dhe ma në 7 ditë në javë, mas pak të 4 herë, nga kanë marrë në pyetje. 4 herë nga kanë marrë në pyetje, edhe tregova që aty ka qenë dhuna, dhe ma Juve personalisht, cilat pyetja kanë qenë më të shpeshta që jam kanë bërë? pyetjet ke qenë antari grupit, keni shpërnda trakte, une njëherë isha me bakti atje në Katon, edhe kur me ofër një thejre aty, pesha një si liber. Kur e mora, ishko një revistë nëntori, ishko një revistë nëntori i Shqipnijës, adhe në Shqipnijës. Po ku me ditë është e moqme që edhe ata e kanë gjujt ata, për besën nuk se kum pas, të veç e rastësisht e gjetë ata në qubë. Tani më theshin që ti e ke pas këtë revistë, e dishin, tash. Unë ma marrë kemenja që ata vetë i këshin gjujt, se ka ndodhë në disa komuna tjera, ju kanë shtinja edhe trakte në për gjepa. Tani mi arrestu, që ta gjetëm gjetë, po. Metodat e tyne kanë qenë qashto dhe mo.
Po, pastaj te pyetjet cilat kanë qenë tjerat? A i kujtohen? Pyetjet tjera kanë qenë nëse na jemi kanë pse ke bëmi qasi me këta, pse ke asi se na edhe në këto në martesat jemi kanë diferencuar. Edhe nuk kanë guxu edhe në martesa, për shembull, me domani një familje që ka qenë e punësum, që ka pas një antar të punësum, se janë frigu që peqesin për punë, pse u mitësohet ti me këta. Edhe ne i kemi gjetë kryesisht ato familje që janë kanë si na. Unë mbeshti kom pas, domethënë, mbesht të burgosën politik, ai vëllau tjetër që ashtu i ka pas të burgosur politik, krejt shka jemi na, familje, krejt jemi mitësu me familje të tilla, domethënë, familje që kanë qenë njëjtin drejtim si na.